aktivisti e shoqërisë civile në Kosovë, njëkohësisht edhe analiste, Vzana Avdiu, e ka quajtur gjestin e Granit Xhakës në drejtim të pankinës së Serbisë si një akt të turpshëm. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, Avdiu duket se nuk e ka vetëm me lojtarin shqiptar me pasaportë zicerane, por me të gjithë ata që e shpërndan imazhin me krenari. Akti i Granit Xhakës është për turp, akt prej një rugaçi. Dhe fatkeqësia është që asnjë nuk la pa e shpërndar atë foto, pra zero nivel, në një shtet të tërë, shkruan ajo. Ragip Xhaka, baba i futbollistit shqiptar Granit Xhaka, ka reaguar pas komenteve të analistes Zana Avdiu mbi gjestin e bërë nga djali i tij gjatë ndeshjes Serbi-Zicër. Ai tha se analistes duhet i vinte turp që e quante Xhakën rrugaç dhe shtoi se ajo nuk e dinte se çfarë ishte sporti dhe krenaria. Nuk jam njëri i televizioneve dhe i kamerave, jam njëri i sakrificës, i punës dhe burgjeve. Desha asaj zonjës, Zanës, t'ja përkujtoj. Një, ti tregoj se kush jam, ajo kur miret me një fjalë rrugaç, ti vi turp. Ajo nuk e di çfarë është sporti, çfarë është krenaria. I kundërvijet një djali që është gjak shqiptari, që na bën të gjithë shqiptarve krenar, i thot Granitit rrugaç. Po më vjen keq që një femër me shkrujt atë fjalë, më së pari të ma tregoj fjalën rrugaç. Ndoshta prej efektit mundesh me ndos. Asnjë fjalë nuk e dëgjova për thirrjet e Serbisë. Familja Xhaka nuk është dorëzuar asnjëherë ndaj pushtuesve. Graniti nuk e ka bërë gjestin politik, as shovinist, as asgjë. Atë gjest nuk e ka bërë as me fyer kërkënd, as me shak kërkënd. Është turpi i saj t'i mbroj ato tezat të Serbisë. Xhaka i tregoi botës që këta na kanë dhunuar nëna tona, vajza tona. Tha Ragip Xhaka për mediat e Kosovës. Gjesti i Granit Xhakës ku tregon organet gjenitale lojtarve serb si kundër përgjigje ndaj festimit të Vlahovic, u bë viral dhe tepër i komentuar si në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë. Analistja tha se një gjest i tillë kurse si nuk duhet të ishte bërë nga Xhaka, pavarësisht provokimeve të serbëve.